Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Sekretet që duhet të di çdo femër, në mënyrë që të ketë qerpik të gjatë dhe të dendur. Para se të vendosni maskarën, do të ishte më mirë që qerpikët i keni të fortë dhe të shëndetshëm. Një përkujdesje me themel dhe rregullt është e domosdoshme. Meqense asnjë grim nuk do të mbuloj të gjitha tëmetat e qerpikëve të thatë, të dëmtuar dhe të çarë. Çfarë duhet të bëni për të patur qerpikë sa më të dendur dhe të bukur? Gjëja e parë që duhet të bëni është të hiqni grimin në mbrëmje para se të flini. Asnjëherë mos harroni të largoni grimin në mbrëmje, madje edhe atëherë kur jeni tepër të lodhura. Copat e thata të grimit mund të dëmtojnë strukturën e butët të qerpikëve dhe të rrisin rënien e tyre, gjë që me siguri nuk e dëshironi. Pi tjetër është të largoni grimin me preparate kualitative. Mënyra më e shpejtë dhe më e sigurt e heqjes së grimit është duke përdorur hecin dyfazor të grimit, i cili do të largojë edhe grimin më të fortë, rezistent ndaj ujit. Nëse keni lëkurë të ndjeshme, atëherë mund të përdorni edhe locione për heqjen e grimit. Falë strukturës kremoze, ky produkt në mënyrë efikase heq maskarën, duke mos irrituar lëkurën. Gjatë kohës që largoni, mos shkaktoni presion dhe as nuk duhet afërkoni. Me anë të vajrave natyror, përshpejtoni rritjen e qerpikëve. Rritja e qerpikëve mund të përshpejtohet duke përdorur preparate të ndryshëm, sikurse janë vajrat e shumtë natyror. Qerpikët preferojnë kur të zhytin në vaj të ullirit apo të kokosit, por eliksiri i vërtetë është vaji i rincinit. Vendosini gjatë natës, pasi të keni hequr grimin më mirë. Qerpikët tuaj do të rigjenerohen dhe do të jenë më të dendur. Me rëndësi është edhe ushqimi. Sikurse që në gjendjen e lëkurës, flokëve dhe thonjve, rëndësi ka ushqyerja adekuat, kështu është edhe në pamjen e shëndetshme të qerpikëve. Këtë rol e luajnë vitaminat dhe mineralet, sidomos vitamina A, vitamina D dhe B, si dhe thartinat, të cilat janë të pangopura yndyrore, si për shembull omega 3. Dhe në fund, duhet të aplikoni maskat e duhura. Zgjidhni dhe vendosini maskarën, e cila do të theksoj vëllimin shtesët të qerpikve të gjatë, të fortë dhe të mirë mbajtur. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Njihuni me mënyrat se si të keni qerpikët të gjatë, të dendur dhe plot volum. Dhe pse shpesher ku themi se takojmë një person për herë të parë, ajo që na tërheq vëmendje janë sytë. Duhet të pranoj nëse janë qerpikët ata që theksojnë dhe t'i japin shprehi shikimit. Por jo të gjitha femrat kanë fatin të kenë qerpikët të gjatë, të dendur dhe plot volum. Kjo është arsye pse shumë femra zgjedhin të zgjasin duke i stërlyer me rimel ose duke i mbajtur falë teknikave, të cilat jo gjithmonë funksionojnë. Për këtë arsye do t'ju lehtësoj mahallin tuaj dhe të trajtoni dhe të rrisni qerpikët tuaj në vetëm fare pak kohë. Maske me të bardhën e vezëve për qerpikët tuaj. Një mënyrë shumë e mirë për të rritur qerpikët dhe për t'i dhënë atyre volum është duke ushqyer folikulat e tyre me proteina që gjenden te bardha e vezës. Pasi të keni ndarë të bardhën nga e verdha, rrihni derisa të bëhet një masë me forma shkume. Me ndihmën e një rimeli të vjetër që nuk e përdorni më, lyeni qerpikët. Mund të bëni të njëjtën gjë edhe me gishtat, lejeni të thajë për 10 minuta dhe shpëlajeni sytë me ujë të vakët. Ky veprim duhet të përsëritet të paktën 3-5 herë në javë, derisa të arrijen rezultatet që dëshironi. Trajtimi me vaj ulliri. Vaj ulliri u jep sallatave dhe ushqimeve një shije shumë të mirë. Është përbërës që përmban acide yndyrore omega 3 dhe vitaminë E, që nxisin rritjen e qerpikëve, i ushqejnë dhe i mbajnë ato të hidratuar. Merrni pak vaj ulliri ekstra të virgjër dhe me ndihmën e një pambuku, lyeni qerpikën nga maja deri te rrënja. Qëndroni i shtrirë për pak minuta dhe mos keni frikë. Vaji nuk do të dëmtojë sytë. Përsëriteni këtë veprim çdo mbrëmje. Një tjetër trajtim që ndihmon është çaji i kamomilit. Zakonisht përdoret lulet e thata të kamomilit, që pasi zihen në ujë të ngrohtë, konsumohen në formën e çajit. Por këtë herë ne nuk ju këshillojmë ta pini, por ta përdorni atë për të lyer qerpikët. Me ndihmën e një rimeli të vjetër ose me një furçë që përdoret për të krehur vetullat, lyeni qerpikët dhe lëreni të përthithet plotësisht. Përsëriteni këtë disa herë gjatë ditës
dhe të të surprizohen nga rezultatet, ku qerpikët tuaj do t'jenë më të gjatë dhe më të bukur. Por gjithashtu përveç arritjes, qerpikët që bien vazhdimisht mund të tregojnë ose të paralajmërojnë këto probleme shëndetësore. Shpeshherë shohim që na bien qerpikët ose kemi një radhim të tyre dhe nuk u kushtojmë vëmendje, pasi mendojmë se është diçka normale. Por kjo gjë mund të tregojë probleme shëndetësore. Syet që do tregojmë në këtë video tregojnë se diçka nuk po shkon mirë me shëndetin tuaj dhe me kujdesin e fytyrës. Alopacia. Rënje qerpikëve mund të vijë nga alopacia ose një tjetër sëmundje autoimune. Kjo gjendje pengon rritjen e flokëve në trup, kokë dhe fytyrën tuaj. Madje besojnë se kjo sëmundje bën që trupi të sulmojë folikulat e qimeve. Sëmundjet kronike inflamatore. Të ngjashme me alopacinë, sëmundjet kronike inflamatore janë në rastet kur trupi sulmon vetvete. Gjithashtu rënja e qerpikëve mund të tregojë probleme me tiroiden. Tiroidja kontrollohet me prodhimin e hormoneve të trupit, por ndonjëherë niveli më i lartë apo më i ulët i tyre shkakton jo pak probleme. Si hipertiroidizmi, ashtu edhe hipertiroidizmi shkaktojnë këto probleme. Inflamacioni i gjendrës së lotit. Bllokimi i gjendrave të lotit çon në inflamacion kronik të folikulave të qerpikëve, duke bërë që këto të fundit të bien. Në rastet e para që vëreni skuqe, lëngëzime të syve, gjithashtu edhe kruajtje, trajtoni problemin në kohë para se të bëhet shkaktar për shfaqjen e sëmundjeve të ndryshme. Një faktor tjetër është zakoni i keq i bukurisë. Kur pastroni grimin nga sytë, mos ushtroni forcë kur përdorni pambukun, sepse kjo gjë dëmton në rënjët e qerpikëve, duke nxitur rënjen e tyre. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Gjithashtu, përveç se të keni qerpikët tuaj, ju mund të përdorni edhe ata artificial, të cilat sekretet e tyre jo shumë prej jush i dinë. Trohet pyetja e shumë femrave, a duhet të përdorni rimel mbi qerpikët të cilat janë artificial? Edhe pasi të keni zgjatur qerpikët, ndonjëherë dëshironi të theksoni sytë për ta bërë efektin edhe më dramatik. Sipas ekspertëve, ju mund të përdorni rimel në qerpikët e rremë, por duhet të merrni parasysh disa gjëra. Kjo i bën qerpikët të duken edhe më artificial. Rimeli përmban vajra që mund të shkaktojë një reaksion kimik, i cili bën që qerpikët tuaj të bien shumë shpejt. Gjatë kohës që përdorni qerpikë artificial, duhet të lexoni me shumë kujdes përbërësit e rimelit për të siguruar që nuk ka vajra, ose merr një rimel posaçërisht për qerpikët e rremë. Nuk duhet të përdorni krem kundër ujit, se do ju duhen produkte speciale për t'i hequr. Çfarë duhet të përdorni për të hequr make-upin? Nëse keni zgjatur qerpikët, është më mirë që të lueni fytyrën me ujë dhe me produkte bukurie me bazë uji. Këto nuk e shpërndajnë ngjitjen e përdorur për qerpikët. A mund t'i largoni vetë qerpikët e rremë? Ju mund t'i hiqni qerpikët e rremë vetë, por duhet të keni kujdes, pasi të përdorni thonjtë për të hequr qerpikët e rremë është shumë e dëmshme. Mundohuni të hiqni ngjitjet me vaj. Prisni qerpikët e rremë për t'i bërë të njëjtë me gjatësinë atyre natyral. Për të hequr qerpikët e rremë, keni nevojë për një krem të veçantë. Vendosni kremin në vijimin e qerpikëve me një shkop silikoni. Lërni atë për pak kohë, të paktën 5 minuta. Ndajeni qerpikët me piskatore, të rishni ato nga fundi. Kur të keni hequr të gjitha pjesët, pastrojni lëkurën ashtu si të bëni gjithmonë. Por a mund të dëmtojni qerpikët e rremë vizionin tuaj? Kjo është një pyetje e vërtet e vështirë. Artistët me përvojë pretendojnë se nuk ekziston rrezik i tillë. Mjekët e syrit thonë se rregullisht u duhet të merren me pasojat e qerpikëve të rremë. Qerpikët janë shumë të trashë dhe mund të krijojnë defekte të cilat mund të rrisin sasinë e ajrit që mund të hyjë në sy. Gjë që mund të bëjë edhe thatësinë më të shpejtë të syrit. Kjo do të shkaktojë siklete. Qerpikët mund të shkaktojnë reaksione alergjike. Kjo është arsyeja pse duhet të kontrolloni produktet që duhet të përdorni në zgjatjen e qerpikëve. Pse disa qerpikë nuk zgjasin shumë? Ndonjëherë faji klientit sepse bën dush pak kohë pasi janë vënë qerpikët. Kur shkoni të vendosin qerpikët falco, klientët duhet të tregojnë arsyet e reaksioneve alergjike ose për mungesën e vitaminave. Gjithashtu, klientët që i fërkojnë shpesh sytë me gishta mund t'i heqin qerpikët falco shumë më shpejt. Nëse qerpikët kanë filluar të bien shumë më shpejt, është e mundur që
Parukeret mund të kenë përdorur ngjitse të gabuara. Gjithashtu, ai nuk vendosi lagështinë dhe temperaturën e duhur të dhomës. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.